Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së binjakëve do bëj një mesazh për ju dhe mesazhi juaj është faqe shpatës. Faqe shpatës tregon që ky mesazh në fakt ky mesazh tregon që mendja jote do jetë më e mprehtë se kurrë. Faqe shpatës sjell kuriozitet, ide të reja dhe ndoshta dhe një fillim që kërkon guxim intelektual. Mund të ndihesh sikur je në prag të diçkaje të re, një mësim, një projekt apo një komunikim i rëndësishëm të dashur binjak. Mos e freno veten, mos e ndalo veten, por gjithashtu mos harro të peshohesh, hm, të peshosh, të peshohesh para se të flasësh. Ky mesazh është apo një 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 këshillë për të hetuar, për të pyetur dhe për të vëzhguar me kujdes. Ti je në fazën ku njohuritë që mbledh sot do të shërbejnë nesër. Ndiq instinktin apo intuitën e juaj, por mos harro të dëgjosh dhe të mësosh. Gjithmonë, gjatë rrugës, duke ecur, shohim, bëjmë, përjetojmë dhe le të jenë ato mësime.